Gonzato, i kërkoj parlamenti që të respektohen vendimet e gjykatës kushtetuese. Bashkëveprimi ndër institucional si pas ti është kusht për një shtet demokratik. Konferenca e dytë ndër qeveritare e Shqipërisë me Bashkimin Evropian do të mbahet në datën 15 tetor. Në këtë fazë, Shqipëria pritet të hapë grup kapitujt e parë themelor me Unionin. Zëdhënësja e Komisionit Evropian Ana Pisonero në një reagim për ADCNN pranon që Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut janë ndarë në rrugën e integrimit. Rusia përbën kërcënim të menjëhershëm në frontin lindor, është ky alarmi i ngritur nga Ministri i Mbrojtjes së Gjermanisë. Nga Parlamenti Lituanez ai paralajmëroi vendet baltike se Ukraina është vetëm fillimi. Përshëndet zonja dhe zotrin, mirë se erdhët në edicionin qendror të lajmeve në ADCNN, unë jam Loneta Progne. Gjykata e apelit vendosi të lërë në fushi dënimin me një vit burg ndaj deputetit demokrat Ervin Saliani, akuzuar në dosjen Babalia. Vendimi i apelit është i formës së prerë, çka detyron deputetin të shkojë në qeli. Vetë Saliani e konsideroi vendimin politik dhe tha se do të bëjë opozit edhe nga qelia. Katër vjet pasi u dënua me një vit burg nga gjykata e Tiranës për akuzën e kallëzimit të rrem në dosjen Babalia, deputeti demokrat Ervin Saliani do duhet ta vuajë këtë dënim. Të njëjtën gjykata e apelit të juridiksionit përgjithshëm la në fuqi këtë vendimarrje, duke i dhënë formë të prerë dhe bërë atë të ekzekutueshëm. Përpara deputetit Saliani dhe kolegëve që shoqëronin, treshja gjykuese e apelit lexoi vetëm dispozitivin e vendimit. Fraza e pohuar, lënia në fuqi të vendimit të shkallës së parë, ngjalli sahabi dhe reagime nga të pranishmit. Është e vërteta. Merë dy dëshmitar të rrem si gjyqet politike, dënë deputet dhe opozitës në këmbim të shkuar e gjykat darë. Ta haroj që të shkuar e gjykat darë. A i dhe tjera. Vetë Saliani e konsideroi vendimin politik, por njëkohësisht dekorat në karrierën e ti. Gjykata kishte ardhur me vendim të para përgatitur, një vendimarrje politike, një dënim politik, dënimin e parë mbas 32 vitesh për agitacion dhe propagandë. Jam minderuar dhe kam një medalje e cila pa diskutim që shndrit në gjithë karrierën politike. Në të ardhmen do keni shumë procese atyre, procese mamale tani, jo babale, dhe do të shohin se si do të shkojë historia. Vendimi i apelit u paraprin nga një riçelje e pjesshme e shqyrtimit gjyqësor. Gjatë pak minutave, gjykata administroi si provë një vendim të prokurorisë për krimet e rënda për pushimin e çështjes penale lidhur me akuzën e trafikut të drogës, vendimi paraqitur nga avokatët e Geron Xhafajt. Në seancën e kaluar, avokatët e Salianit pretenduan se ky vendim ishte bërë pjesë në dosjen e gjykatës së shkallës së parë në kundërshtim me ligjin. Vendimi që i heqi jo vetëm lirinë, por edhe mandatin e deputetit, Saliani tha se do ta bënte me qef dhe se nuk do të ndalonte së bëri opozit as në qeli. Unë do t'jem në dispozicion dhe do t'vete do t'a bëj me qef ku të duan këta. Do t'jem në dispozicion të bandave dhe nuk kanë çfarë më bëjnë asgjë. Gjitha kjo bëhet para zgjedhjeve, bëhet për shkak të problematikave që këta i kanë pa diskutim të mëdha në Borzona dhe që unë do t'ja uzbuloja dhe do t'ja uzbuloj. Do t'jem në një fushat të jesh zakonshme, nuk jam i pari që bëj punë. Do t'jem në një fushat të jesh zakonshme, jam i dënuar i par politik mbas 34 vitesh. Do të bëj nga burgu. Faleminderit. Do të lidhemi tani me gazetarin ADCNN Armand Bajrami, i cili ndodhet pranë drejtorisë së policisë së Tiranës. Armand, të përshëndes. Pas vendimit të gjykatës së apelit, fillimisht kur pritet të ndodhë arrestimi i zotit Saliani dhe nga ana tjetër cila është procedura që do të ndiqet? Loneta, vendimarrja e ditës sotme e gjykatës së apelit të juridiksionit përgjithshëm ndaj deputetit demokrat Ervin Saliani është një vendim i formës prerë dhe i ekzekutueshëm, çka do të thotë që vendimarrja gjyqësore që detyron dërgimin në qeli të deputetit të dënuar dhe të fajsuar tashmë për akuzën e kallëzimit të rrem dhe barra që ai duhet vuaj referuar vendimarrjes së gjykatës së kryeqytetit të lënë në fuqi është ajo me një vit heshje lirie.
burime pranë prokurorisë së apelit, por njëkohësisht edhe pranë prokurorisë së kryeqytetit kanë konfirmuar faktin që vendimarrja e gjykatës së apelit është përcjell ditën e sotme në orën 16:00, pra fare pak çaste dhe thuajse në limitet e orarit zyrtar, kam rritur në prokurorinë e kryeqytetit ku ndodhet edhe zyra e ekzekutimeve të vendimeve penale dhe sipas burimeve pranë prokurorisë së kryeqytetit mëngjesin e nesërm do të shërtohet kjo çështje sa i takon gjithmonë për zgjedhjes së prokurorit që do të kryej ekzekutimin e vendimit dhe më pas do të vijojë procedura prej tij e cila është referuar vendimarrjes së gjykatës dhe për llogaritjes që bëhet mbi kohën që deputeti Saljani do duhet të qëndrojë në qeli, një prologaritje që është e thjeshtë në këtë rast, pasi dënimi është me vetëm një vit burg, ndërkohë që zoti Saljani nuk ka qëndruar, nuk ka asnjë ditë të kryer apo të vuajtur nga ky dënim për shkak se hetimi ndaj tij, por edhe gjykimi më pas në të dyja shkallët e para, qoftë në shkallën e parë dhe në apel për çështjen Baballa, u bë pa një masë sigurie, çka do të thotë që nuk ka nevojë për një prologaritje më të zgjeruar, pra mbi kohë që mund konsiderohet e kryer më herët. Më pas, pasi prokurori ekzekutimeve dhe vendimeve penale në prokurorinë e kryeqytetit të lëshojë një urdhër ekzekutimi në lidhje me vendimarrjen e gjykatës së apelit, i përcjellet një kopje e këtij urdhri ekzekutimi bashkangjitur vendimin e gjykatës, policisë kryeqytetit, njëkohësisht një institucioni burgu ku mendohet apo ku do planifikohet për të dërguar zoti Saljani, por njëkohësisht edhe një tjetër kopje që i vihet në dispozicion vetë zotit Saljani. Referuar procedurës mbi ekzekutimin dhe ligjit përkatës mbi ekzekutimin e vendimeve penale ndaj personave, sidomos ndaj personave të cilët janë ndënuar me burg nga gjykata me një vendim të formës prerë, por që janë hetuar pra me një masë më të butë sigurie se sa arrestin në burg, pra që nuk ndodhen në qelitë e paraburgimit, procedura ligjore është e tillë ku kontaktohet nga ana oficerëve të policisë gjyqësore personi në vend banimin e tij, në rastin fjalë zoti Saljani do të marr kontakt nga oficerët e policisë gjyqësore që do t'i vënë në dieni faktin që ndaj tij gjykata e apelit ka dhënë një ndonse ishte prezent në sallën e gjyqit, por për të konsumuar edhe anën juridike të këtij momenti do të vihet në dieni në lidhje me dënimin që ka dhe do t'i caktohet fillimisht një vetëdorëzim vullnetar, çka nën kupton oficerët e policisë gjyqësore që marrin kontakt caktojnë një kohë dhe orar preciz se kur ai duhet paraqitet në një nga institucionet e ekzekutimit të vendimeve penale. Sipas ligjit përkatës, ky afat kohor mund të jetë nga disa orë nga momenti që marrin kontakt me personin apo me familjar të afërt të tij, por mund të shkoj jo më shumë edhe në disa ditë, por jo më shumë se 7 ditë. Më pas, në rast se personi ndaj cilit është marrë një vendimarrje gjyqësore me burg me vendim formës prerë dhe çka i urdhëron atij dërgimin qeli, në rast se nuk zbaton këto orar të përcaktuar nga oficerët e policisë, atëherë bëhet ekzekutimi detyrueshëm, çka nën kupton lokalizimi i tij, gjetja e tij nga ana e oficerëve të policisë, prangosja dhe shoqërimi më pas drejt institucionit ku do duhet vuajë dënimin. Para shumë kur e presim këtë moment të arrestimit të tij, patjetër që na bëre një sqarim të gjithë procedurës që do duhet ndiqet, ndoshta mund të marrë kohën e vet secila prej këtyre procedurave. Por kur mund të jetë ky moment? Loneta, të paktën mbrëmjen e sotme nuk pritet që zoti Saljani ose këtë mbrëmje nuk pritet që ai të arrestohet apo të shoqërohet drejt qelive të burgut, por duke filluar nga mëngjesi i nesër, nga orët e paradites, në varësi të shpejtësisë në cilën do të operojë zyra e ekzekutimeve të vendimeve penale në prokurorinë e kryeqytetit, pra qoftë në nxjerrjen e urdhrit të ekzekutimit, por më pas edhe përcjelljen në institucione që unë e përmenda më lart, është në varësi tyre më pas përfshi edhe kohën të paktën dhënien e mundësisë për dorëzimin vullnetar të tij, pra nëse kjo kohë do të jetë vetëm disa orëshe, pra çka do të thotë që mund të finalizohet ditën e nesërme apo nëse do të ketë një tolerancë më shumë të paktën në disa ditë, por gjithmonë referuar ligjit jo më shumë se 7 ditë nga momenti që personi i dënuar merr në duart e tij urdhrin e ekzekutimit të vendimit gjyqësor. Qartë.
Unë falenderoj për punën e bërë gjatë ditës së sotme dhe për gjitha informacionet që ke përcjell. Ndërkohë Partia Demokratike pas mbledhjes së grupit pritet që të mbledhë në orën 20 në mënyrë urgjente kryesinë. Nga Selia e Blu do të lidhemi me gazetarin Anesti Baramemaj. Përshëndes Anesti, cilat janë lëvizjet më të fundit në Selin Blu dhe çfarë do diskutohet në këtë mbledhje? Pritet që në mbledhjen e kryesisë së ditës së sotme, e cila është një mbledhje urgjente në fakt për pas vendimit të apelit për të lënë në fuqi dënimin me një vit burg të deputetit Elvin Saljani, do të merren vendime sa i përket aksionit opozitar për në vijim, nëse do të ketë protesta së afërmi apo do të ketë edhe forma të tjera të reagimit. Deputetët e ndryshëm të Partisë Demokratike kanë hedhur edhe idenë që të ketë edhe protesta në parlament, pasi sipas tyre kjo është vija e kuqe e qeverisë ndaj opozitës. Edhe Gazmend Bardhi pas mbledhjes së grupit deklaroi se tashmë majoranca është në luftë me opozitën dhe opozita tashmë do të përgjigjet asaj po me luftë. Pritet që të ketë një fjalë dhe zoti Berisha në mbledhjen e kryesisë të jap një mesazh sa i takon çështjes së sotme për dënimin e deputetit Elvin Saljani, e më tej do të ketë diskutim me dyert mbyllura për të marrë në fund dhe vendimarrjen se si do të jetë forma e reagimit të deputetëve të Partisë Demokratike, por edhe të gjitha strukturave që janë në të gjithë Shqipërinë. Ne si faleminderit për informacionin, shohim se çfarë do të prodhojë kjo mbledhje urgjente e kryesisë në Partinë Demokratike. Dënimi i Elvin Saljanit me një vit burg duket se ka lumturuar kryeministrin Edi Rama, që në një reagim në rrjetet sociale nuk e fsheh kënaqësinë se deputeti demokrat do të duhet të izolohet në qeli. Rama e cilësoi vendimin e apelit si një ditë të mirë për të vërtetën dhe shtoi se nuk do të tolerojë shpifjet e kundërshtarëve politik. Dënimi me burg i Elvin Saljanit kënaqi Edi Ramën. Në një reagim në rrjetet sociale, kreu i qeverisë konsideroi vendimin e gjykatës së apelit si drejtësi e çuar në vend, pasi dënimet e mëparshme të kundërshtarëve në syrin e tij kishin qenë të papërfillshme. Në këtë vend ku për 34 vjet nuk ka mbetur i gjallë i vdekur pa u ndotur nga lumi i lumit të atyre jashtë nxjerrjeve të përditshme, e ku gjyqet e panumërta për shpifje ndaj politikanëve zgjasin me vite të tëra, e pastaj kthehen në pesë me hiç kur shpifësit dënohen me ca gjoba simbolike, sot u ushtruar për herë të parë nga gjykatat e vendit e drejta e sankcionuar në ligj për dënimin penal të kategorisë më të nevërishme të shpifjes, kallëzimit të rrem. Edi Rama shprehet se dënimi me një vit burg nuk do të sjellë ndryshim në artikulimin politik në vend, por e cilësoi si një ditë mirë për të vërtetën. Pavarësisht se vendimi sot me gjykatës dhe dënimi i ligjshëm i një politikani të spikatur për veprimtarinë e palodhur dezinformuese deri në formën kriminale të kallëzimit të rrem, përmes një dosjeje me fabrikime provash e dëshmisë të rreme, nuk do të ndryshojë asgjë në aktivitetin e kancerit të shpifjes, që elmon për ditë më shumë gjakun e shoqërisë shqiptare. Fale dhe kanaleve të panumërta digjitale të dezinformimit, kjo është një ditë e mirë për të vërtetën. Kryeministri nënvizoi se paditë e kundërshtarëve nuk do të ndalen, ndërsa për media në shpresë se do të ishte tolerant në emër të lirisë së shtypit. Do diskutojmë gjërësisht për të marrë një koment edhe nga ana e Partisë Demokratike me antarën e kryesisë Partisë Demokratike, njëkohësisht sekretare për marrëdhënie me publikun në PD, zonjën Jola Hysaj. Mirë se erdhët në studio. Faleminderit për ftesën. Një tjetër opozitar që i privohet lirie kësaj herë duke i hyrëhequr edhe mandati i deputetit, cili është reagimi juaj? Atëherë është një tjetër duke u hequr, duke u grabitur mandati i deputetit. Aktualisht unë do kthesha pak në kohë. Dhe do të thoj, gjithë nisma ka filluar me gazetarët, lufta për fjalën e lirë, kur censuroheshin dhe çoheshin për riedukim. Aktualisht ka ndodhur diçka tjetër. Kjo është një shuplak e madhe për gjithë opozitën. Për një arsye të vetme, ndodhi me liderin e Partisë Demokratike dhe në momentin më përpara stacionit elektoral, do thonim ne, si që është aji stacionit e Elbasanit, ku zonja Baluku është nga ana tjetër për balë zoti Saljani, në këtë lloj momenti, ne kemi pikërisht dënjën e këti vendimi i cili ishte shtyrë në ko. Pra, nuk është një shuplak ndaj zoti Saljani, është një shuplak kundrejt se cilit për nesh. Unë si sekretarë marrëdhënie me publikun kam për detyrë të denoncoj të gjitha denoncimet që më vinë nga qytetarët. Dhe brënda akseseve që unë kam, mundohem të them atë që është e vërtet në përpikmërin më të madhe. Qëfar do thot, a kam më guxim një qytetarë që të ketë forcë dhe të denoncojë?
Pra, kjo është një shuplak për secilin prej nesh. A nuk do të ishte më e thjesht për qeverinë shqiptare që secili prej nesh, siç janë të mbetur shqiptarë, sa shqiptarë kanë mbetur dhe sa opozitar janë, të na marrin të gjithëve dhe të na çojnë në qeli. Kjo është forma më e mirë dhe më e shpejtë e Zotit Rama për të marrë dhe për të fituar dhe vazhdoi të vjedhë dhe të vjedhë dhe të vjedhë zgjedhjet në pafundësi për të bërë ai që është sot. Sot ne jemi zyrtarisht në komunizëm të nderuar. Dhe nëse shqiptarë nga ky moment nuk arrin të reagojnë për vetveten, nuk po reagojnë as për Zotin Berisha, nuk po reagojnë as për Zotin Saljani, nuk po reagojnë as për gazetaret, të cilët me shumë dashamirësi në thojza Zoti Rama thot po i toleroj. Jo zotri, fjala demokraci është sundimi i popullit dhe nga populli. Në formë të detyrueshme, dhunimi i fjalës lirë, dhunimi i të qenurit në opozit tregon automatikisht që ne jemi në komunizëm. Ndoshta në një sistem pak edhe më tutje se sa komunizmi, sepse dhe në komunizëm në momentet caktuara ishte lufta e klasës, por në momentet caktuara kishte edhe nga ata individ të cilët mund ta thonin diçka më shumë. Aktualisht që flasim, agitacion propaganda është në kulmet e saj. Pra, që do thotë Zoti Rama vazhdon dhe kërcënon në formë të vazhdueshme. Secili prej nesh, çdo qytetar i këtij shteti është i kërcënuar në momentin në cilin ne flasim, është dunim i fjalës së lirë. Është dunim i lirisë të shprejes, është dunim i të jetuarit i lirë në Republikën e Shqipërisë. A janë mbyllë gojën opozitës një vendimi tjilë për Zotin Saljani? Unë i bëjë thirrje gjithë opozitës, i bëjë thirrje çfarë do lloj individi që jeton në shtetin shqiptar, por edhe jashtë Shqipërisë, jo vetëm të mos heqi dorë nga e vërteta, jo vetëm të gjej akoma më shumë forcë për të rezistuar, sepse ky është momenti. Nëse këtë sakrificë nuk do ta bëj për Partinë Demokratike, nuk ka nevojë Partia Demokratike, sepse ne jemi të zotët që të dalim ballë dhe ta themi të vërtetën sa herë që të jetë e nevojshme. Duhet marrin ta thonë këtë të vërtetë çdo ditë më shumë për veten e tyre. Sepse dyerve të ndryshme të këtyre institucioneve ka shqiptar çdo ditë që nuk arrin dot ta gjejnë të vërtetën. Ka shqiptar çdo ditë që përballen me padrejtësitë dhe ka shqiptar që çdo ditë sa herë trokasin nëpër institucione nuk i jep askush zgjidhje. Dhe nëse kjo ndodh në klasën politike, është hera e parë në 34 vite politik bërje pas sistemit diktatorial në të cilin Shqipëria përballet me sërish me ligjin e agitacion propagandës. Dhe në këtë lloj momenti askush nga ne nuk duhet të ketë sipas kryeministrit të drejtën për denoncuar, sidomos përpara 8 muaj përpara zgjedhjeve elektorale. Çfarë do thotë kjo që askush nga ne në qarqet tona nuk duhet kemi të drejtë të marrim dhe denoncojmë faktet dhe nuk duhet kemi të drejtë të denoncojmë zgjedhjet elektorale? Çfarë do thotë Zoti Rama që ishin të gjitha janë shpifje dhe të gjitha janë trillime? Jo zotëri, ne kemi dhënë me prova dhe me fakte dhe askush nuk ka reaguar. Nga fillimi deri në fund, kur do reagojnë shqiptarët? Në çfarë momenti do të marrin përsipër frerët e vetvetes? Sepse shqiptarët drejtojnë gishtin nga Partia Demokratike, po e kanë drejtuar fillimisht gishtin nga vetvetja. A ja vlen një shqiptar të vazhdojë të shitet dhe të blihet në 2024 për një copë kothere buke, ndërkohë që fëmijët e tyre ende në rrugëve të Europës, ndërkohë që e gjithë bota vazhdon dhe rritet dhe zgjerohet dhe Shqipëria vazhdon dhe varfërohet? As afganët nuk jetojnë më këtu. As filipinasit kur vinë për një vend pune nuk e përballojnë dot jetën. Si po e përballojmë ne ditë ditës? Me rrogat qesharake dhe nga ana tjetër ne duhet kemi frikë të themi të vërtetën, jo mër zotri, është momenti në cilën ne duhet ta ulërasim të vërtetën. Unë nuk jam e irrituar për një 36 vjeçar që sot humb të drejtën e të qenurit në karrierën e tij politike pas gjithë sakrificave politike që ai ka bërë. Jo, jam e irrituar sot për një arsye të vetme, sepse e vërteta është e shenjtë dhe e vërteta nuk prek. Dhe nëse ne nuk do të kemi drejtën dhe lirinë e shprejjes dhe të fjalës, atëhere demokracia ka rënë. Dhe me rënjën e demokracisë, shqiptarët duhet bërë një zgjidhje për vetë vetën në radhë parë. Për fëmijët e tyre dhe për atë që i pret pas kësaj gjëje. Sepse kjo është një ngjarje e cila trondit gjithë shoqërinë dhe gjithë politikën shqiptare. Dhe mos harrojnë diçka që bota është me rrota dhe fillimi i një veprimi do të përfundojë pikërisht aty ku filloi. Që do thotë, sot kaloi në një lloj forme, po nesër ku do të shkojmë? Dhe ajo që na pret është akoma më e frikshme se sa kjo që ne po përballemi. A jemi të gatshëm ne si kom që të përballemi me këtë lloj fakti?
A jemi të gatshëm ne të nështrohemi. Kemi luftuar shumë. Ne shuhemi si njerëz që kemi luftuar për lirinë e fjalës, kërkuam Shqipërinë drejt Europës. Kush është Europa sot? Sa afër Europës jemi sot? A mund ta thotë Zoti Rama këtë? Mirë, cilat zgjidhja ju ofron Partia Demokratike? Çfarë presim edhe nga mbledhja e sot me kryesisë? Mbledhja sot me kryesisht është një mbledhje urgjente, do duhet që ne të ulemi dhe të konsultohemi dhe është në orën 20 të mbrëmjes sotme, kështu që ju do t'i keni të dhënat e mbledhjes kryesisht me njëherë pas kësaj të mbledhje. Po, nuk i erdhi i papritur këtë vendim, apo jo? Nuk është çështja që të vi i papritur një vendim, është masa më e rrept e mundshme kundrejt një individi i cili nuk ka qenë më parë i dënuar. Është masa më e rrept e mundshme kundrejt një personi i cili ka denoncuar apo nuk ka denoncuar një rast të ndodhur në shoqëri. Pra është fenomeni që ndodh është i jashtëzakonshëm. Mund të kishte pasur një shërbim publik, mund të kishte pasur një detyrim të pajtuar në ligj, por jo një masë kaq ekstreme. Pra, kjo është një mënyrë e cila, unë, si që thashtë edhe në fillim, se cili nga ne në këtë loj momenti mund të jeti burgosur me sekonda. Pra, kjo të privon lirin e fjales, kjo të privon të qenurit i lirë. Dhe në këtë loj momenti, se cili gjdo shqiptar është i rezikuar të ketë lirin e ti. Por, Zoti Bardhi shprehet që kjo është shpallje lufte ndaj opozitës. Si do i përgjigjeni? Kemi dëgjuar shpeshherë që do ketë protesta, do ndërmeren veprimet ndryshme nga ana e opozitës, por ende jo diçka konkrete, të paktën sa i takon edhe këtij sezonit të ri politik, që po shkojmë drejt zgjedhjeve dhe ju nuk jeni as pak në situatën ideale, duhet të thënë. Më thoni ju mua, kush forcë tjetër politike është përballur një lloj siç është përballur Partia Demokratike në kushtet aktuale? Zoti Rama u përpoq pafundësisht. Patjetër, patjetër. Dhe në momentin në cilin na shpallet luftë, ne do i përgjigjemi luftës nga fillimi deri në fund. Patjetër, nëse Zoti Rama ka frikë delën në palës nga Partia Demokratike, Partia Demokratike do i përgjigjet ati ashtu si që ime e meriton. Jemi përpara një fakti, ju kujtoj zgjedhjet e fundit, mënyra se si u bën zgjedhjet, mënyra se si ishin të përfshirë administrata shtetërore, mënyra se si u bëshit blerja e votës, mënyra se si u shtruan rrugë, jashtë çdo lloj neni të kodit zgjedhor, a u dënua dikush nga këta? A mori dhe dha dorëheqje ndikush pas gjithë skandaleve njëri pas tjetrit? Askush. Atëherë, përgjithsinë Rama e kërkon tek opozita. Lufta është direkte me opozitën, tentoj ta zgjidhë tek kush duhet të ishte opozita, pa rezistencën e demokratëve, dhe unë për këtë lloj arsye i kërkoj demokratëve të mos tulaten, të mos tuten, por të jenë aty për vetveten rreth parë. Dhe çdo shqiptar i cili është në zonën gri, çdo pjesë të administratës nga ana tjetër i cili është i tmerruar nga çfarë po ndodh lart të poshtë, të mos heqi dorë. Të qenurit i lirë është i shenjtë. Liria është e shenjtë në tërësi. Është një nga drejtat kryesore dhe themelore të Konventës Europiane të Drejtave të Njerëzit. Dhe një pyetje të fundit, pritet që ti riktheheni të razirave në kuvend, është një prej skenarëve që e kanë folur edhe nga Partia Demokratike, që mund të jetë një prej mënyrave të reagimit. Atëherë, unë nuk jam pjesë e grupit parlamentar, patjetër, por që se si një ide dhe mund të keni një përgjigje mund të apo. Di është që grupi parlamentar i Partisë Demokratike ka dhënë maksimumin dhe do vazhdoj të japë akoma më shumë për atë që janë të drejtat dhe liritë themelore të çdo shqiptari. Do të janë shqiptarë ata që do të vlerësojnë në fund të ditës a ja vlen të shiten dhe të blien për 50.000 lekë të vjetra për 4 vite, apo do të meren dhe do të marin për herë të parë frerët e tyre pas këti kalvarit të gjatë mbi 12 vite të Zotit Rama në qeverisje. Dhe shohim se si do reagojnë pikërisht aty ku duhet te kutia e votimit. Shumë faleminderit që kishim. Faleminderit ju për ftesën. Takimi i dytë Shqipërinë e Bashkimit Evropian për hapjen e kapitujve të parë themelor pritet të mbahet në datën 15 tetor, ndërsa konfirmohet që Shqipëria është ndarë në rrugën e integrimit me Maqedoninë e Veriut. Në fillim të tetorit, qeveria shqiptare duhet të dorëzojë pozicionin koordinues në Bruxelles.
Burime nga qeveria dhe parlamenti konfirmojnë për atë dy senën se konferenca e dytë ndërqeveritare e Shqipërisë në Bashkimin Evropian do të mbahet në 15 tetor, ku vendi ynë do të nisë dhe negociatat konkrete mbi kapitujt e parë, që përkasin drejtësisë dhe çështjeve të tjera të konsideruara themelore, të cilët janë dhe të fundit që mbyllen në procesin negocius. Në mbledhjen e ambasadorëve të vendeve anëtare të mbajtur me 25 shtator, Greqia ka hequr veton, duke i dhënë dritë jeshile Tiranës, ndërsa shkupi zyrtar duhet ende të presë derisa të plotësojë kushtet e vendosura. Këtë ndarje të rrugtimit të dy shteteve që drejt tani kishin ecur në paralel e konfirmoi për A2 CNN edhe zëdhënësja e Komisionit Evropian. Komisioni prit fillimin e negociatave për grupin themelor sa më shpejt jetë mundur me Shqipërinë dhe me Maqedoninë e Veriut sa më shpejt jetë mundur. Pasi ajo të ketë përmbushur kriteret përkatëse të dakordcuara nga Këshilli. Ndërkohë me 2 tetor, qeveria shqiptare duhet të dorëzojë në Bruksel pozicionin negocues. Për këtë zhvillime pozitive të Brukselit nuk ka patur ende asnjë deklaratë zyrtare nga qeveria. E vetmja që publikisht ka nisur lëvizje të shkruetarja e Komisionit për Çështjet Evropiane, Jorida Tabaku, e cila të premte do të zhvillojë një mbledhje me dy erë të mbyllura me anëtarët e komisionit. Tashmë që ne do të kemi disa hapa konkret që do të merren nga parlamenti, ne diskutuam një roadmap në Komisionin e Çështjeve Evropiane, nesër do të kemi një mbledhje për sa i përket pozicioneve negociuese. Kjo gjithë përfshirje të reflektohet jo vetëm me fjalë, po të reflektohet me vepra. Është një proces i cili duhet na bashkojë dhe jo ta ndajë. Lajmi për takimin e dytë në negociatat Shqipëri-Bashkimi Evropian me 15 tetor është konfirmuar edhe nga një zëdhënës i Bashkimit Evropian për portalin Euroactiv. Në korrik të 2022-shit, Shqipëria hapi zyrtarisht negociatat për antarësim në Bashkimin Evropian. Pas këtij vendimi, shteti shqiptar u mor me procesin screening, fotografimin e legjislacionit shqiptar, duke evidentuar dallimet me ato të Unionit. Vendi ynë ishte gati një vit më parë për hapjen e grup kapitujve të parë themelor, të cilët për shihin çështjet më të rëndësishme nga shteti ligjor tek reforma në drejtësi, zgjedhjet, demokracia, por edhe ekonomia. Pengesë për Tiranën zyrtare u bë vetoja greke për shkak të konfliktit pas arrestimit të Alfred Belerit, minoritari që fitoi Bashkinë e Imares, por që u dënua për korrupsion zgjedhor. Se si do të vijojë procesi integrues i Shqipërisë, por edhe çfarë do të thotë hapja e kapitujve të parë, do të flasim tani me ekspertin e çështjeve të integrimit, zotin Gledis Gjipali. Zoti Gjipali, ju përshëndes. Përshëndetje. Çfarë pritet të ndodhë në konferencën ndërqeveritare të 15 tetorit? Po, është e konference e shumë pritur, do të thosha, sepse pikërisht me konferencën e dytë ndërqeveritare fillon dhe procesi real i negociatave me hapjen e grupimit parë, me i cili përmban 5 kapitujt kryesor më të rëndësishëm për procesin e integrimit, cilët hapen të parë dhe mbyllen të fundit, dhe praktikisht kemi negociata midis Shqipërisë apo bisedime, si quhen, për antarësim, midis Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian. Kjo fillon gradualisht, pra me 5 kapitujt, më pas fillon puna dhe për kapitujt e tjerë, për grupimet e tjera për të uhapur në varësi të përgatitjeve që shteti shqiptar ka bërë gjithë të vitat. Ndalemi pak tek procesi që kemi kaluar gjatë viteve të fundit, në fakt është procesi screening. Çfarë rezultoi prej tij deri tani që presim hapjen e kapitujve të parë? Po, në fakt procesi screening i cili u përmbyll rreth 2 vite më parë, bëri një fotografim të gjithë situatës në Shqipëri, të institucioneve, të legjislacionit, të zbatimit tyre, dhe është i proces i cili prodhon më pas raporte për se cilin nga kapitujt apo grupimet, tashmë janë të ndarë në grupime, dhe raporti grupimit parë, pra i më rëndësishme dhe që filloni pari, u publikua vjetë në periudhën e verës, ku tregon se cila është baza mbi të cilën bëhen negociatat. Pra, fotografimi situatës bën që tashmë çdo reformë apo çdo kërkesë që vjen nga Bashkimi Evropian bëhet duke u mbështetur te kjo situatë aktuale që është bërë, pra është analizuar për Shqipërinë. Dhe po ashtu progresi matet kundrejt kësaj baze të vendosur, pra sa ecën Shqipëria në vite kundrejt atyre objektiva që ka për secilin nga kapitujt. Nga korriku 2022 që ne morëm dritën jeshile për hapjen e negociatave
deri më sot kur flasim për një konferencë ndërqeveritare që mund të hapen edhe kapitujt e parë, pikërisht për të parë edhe se si mund të gjendet Shqipëria kështu edhe në raport me gjithçka që Bashkimi Evropian ofron. Çfarë pengojnë këto dy vite këtë konferencë ndërqeveritare? Ishte fillimisht kjo lidhje e ngushtë që tashmë nuk është më siç duket me Maqedoninë e Veriut dhe vetoja bullgare dhe pikërisht edhe vetoja greke, apo pati edhe të tjera procese, ndoshta edhe nuk ishim në prioritetet e Bashkimit Evropian në këtë kohë? Jo, mbas miratimit, pra mbas ati vendimi politik për hapjen e negociatave me Shqipërinë, që u morë para dy vitesh, ka qenë vetëm vetoja greke e cila ka penguar Shqipërinë. Flitet sot për një ndarje nga Maqedonia e Veriut, ndërkohë kjo ka ndodhur që më parë, ne ishim bashk në procesin para prak, pra të vlerësimit gjatë procesit screening, ku vlerësuan të dy vendet, por mbas vendimit politik, pra që të dy vendet duhet nisin negociatat, nuk kishim më lidhje me ecurinë e njëra tjetrës, dhe secili vend deri dje mund themi ishin të bllokuar nga veto nga shtete individuale, pra Bullgaria për Maqedoninë e Veriut, Greqia për Shqipërinë, gjë që dje vetoja greke pra nuk u vendos përsëri kësaj radhe, gjë që bën që Shqipëria të vazhdojë, ndërkohë që Maqedonia e Veriut ende ka disa kërkesa për të përmbushur, siç janë ndryshimet kushtetuese që kërkohen nga Bullgaria për të vazhduar me procesin. Me siguri shqiptarët që na dëgjojnë dhe kanë pritur prej shumë vitesh qoftë edhe një hap drejt Bashkimit Evropian, një hap konkret. Pyesin veten se sa mund zgjas hapja dhe mbyllja, hapja deri në mbylljen e kapitujve të ndryshëm. Sa mund zgjas sipas jush një proces i tillë? Të gjitha skenaret e mundshme mund të na i thoni. Është e vështirë të jepet një parashikim i saktë, patjetër. Dhe procesi është shumë dinamik, ka ndryshime të vazhdueshme, por edhe nga pjesa e Bashkimit Evropian nuk ka më qartësi për procesin, sepse elementi vetos për fat keq është përdorur shpesh kohët e fundit dhe i shton një pasiguri procesit në tërsi. Ajo që mund të bëjmë është të heqim një paralele me Kroacinë, i cili është vendi i fundit i antarësuar, të cilët u deshën diku te rreth 7 vite e gjysmë nga hapja negociatave deri te mbyllja e tyre. Mund të themi për Shqipërinë mund të duhen dhe më pak nëse ka vullnet dhe ecet shpejt, sepse mund të llogarisim edhe këto vite që nuk janë të humbura realisht, sepse reformat kanë vazhduar, raportet kanë qenë pozitive nga Komisioni Evropian për Shqipërinë, po ashtu instrumentat ndryshëm që i afrohen Shqipërisë dhe vendeve tjera të Ballkanit kanë ndihmuar në këtë aspekt. Pra dhe një target i mundshëm i 2030-s është i arritshëm, nëse do të kemi çdo gjë do të shkojë mirë, mund të arrihet. Pastaj skenar negativ ka pafund, siç e dim, vonesa mund ndodhin dhe datat pastaj shtyhen për te çdo parashikimi që ne mund të bëjmë. Sigurisht ne shpresojmë skenarin më pozitiv të mundshëm, por procesi i negociatave si e ndikon drejtësinë, ekonominë apo edhe politikën në Shqipëri? Do të nxisi reformat dhe zbatimin e tyre, që është shumë e rëndësishëm, sepse do të ketë një monitorim të vazhdueshëm, pra do të ulemi në tryezë me Bashkimin Evropian, me palën përballë negociuese, ku do të diskutohet arritjet e bërë për secilin kapitull dhe cilat janë ato çështje që kanë mbetur për të mbyllur, pra për të quajtur ezauruar kapitullin caktuar. Pra do të thotë që vendi është gati për t'u antarësuar dhe kështu vazhdojnë në seri, pra mbyllen kapitujt njëri pas tjetrit. Ka kapituj cilët kanë një kërkesë më të madhe për mbështetje financiare, për investime, si që janë ato të mjedisit, për shembull, apo të zhvillimit rural, zhvillimit rajonal, cilët kanë nevojë për investimet mëdhaja që vetëm shteti nuk mund t'i bëjë, po do të duhet mbështetja e Bashkimit Evropian apo gjetja e instrumenteve ndryshëm financiar. Por do të ketë një nxitje tërësore, do thosha, në të gjitha fushat, sepse monitorimi është i vazhdueshëm, presioni është i vazhdueshëm dhe informimi i on po ashtu do të jetë i vazhdueshëm. Nuk do të kemi njëherë në vit një raport vjetor edhe të diskutojmë atë, por do të kemi vazhdimisht gjatë takimeve gjetje
problematikat cilat do duhen trajtuar. Në qartë. Po, jetën e përditshme të qytetarëve si do e ndikoj këtë proces? Patjetër që nëse ndikon politikën, ekonominë apo edhe sektorë të ndryshëm për shkak të qenit sa më pranë mënyrës se si europianët apo shtetet anëtare të Bashkimit Evropian i bëjnë gjërat, ndikon edhe te shoqëria drejt për drejt. Po sigurisht do të ndikoj, sepse intensifikimi këtyre reformave kanë ndikim drejt për drejt tek qytetarët. Nga një anë janë efektet pozitive, pra rritje standardeve, më shumë garanci ligjore, më shumë mbrojtje nga institucionet, nga ana tjetër ka dhe pjesë negative që rritja e kostos jetesës, që vjen pikërisht si rritje e këtyre standardeve që kanë ndodhur dhe në vende tjera që janë antarësuar në Bashkimin Evropian. Pra duhet jemi të përgatitur për efektet pozitive dhe negative, sepse nuk është çdo gjë një fushë me lule ku qytetari shqiptar do të mbledhi vetëm të mira. Ka kostot e saj dhe kjo do të shprehet, do të ndjehet edhe nga qytetarët. Ja dëshojmë këto hap pas hapi, ndërsa presim që ky proces të fillojë kështu në terma konkret. Zoti Gjipali, unë ju falenderoj shumë për përmbledhjen e asaj që pritet të ndodhë, që e bëtë pa tjetër me saksin më të lartë, se jeni pjesë e kësaj fushë tashmë prej shumë vitesh. Ju falenderoj, ishte kënaqësi. Motej në edicionin qendror do të ndiqni në Gjermania, ka ngritur alarmin për kërcënimin që përbën aktualisht në frontin lindor Rusia. Pikërisht pas pak do të ndjekim edhe deklaratën e ministrit gjerman të mbrojtjes Boris Pistorius.
në edicionin qendror në ndy CNN me një lajm të fundit pak përpara nisjes së mbledhjes së kryesisë Partisë Demokratike ka reaguar dhe lideri i Partisë Demokratike Sali Berisha pas dënimit të deputetit Ervin Saljani. Të nisin betejën për ekzistencën e opozitës është thirrja që bën Berisha duke quajtur vendimin e gjykatës goditje me proces politik. Ndaj dhe sonte u thirrje shqiptarëve kudo që janë, opozitarëve kudo që janë, të ngrihemi dhëmb për dhëmb me këta kriminal. Të lëmë më njanë gjithë shka, të nisim betejen për ekzistencën e opozitës, betejen për ekzistencën e ligjit, betejen për fitoren bikrimin, betejen për përmbysjen e narkokrimit, betejen për kushtetutën e vendit, betejen për sovranitetin e Shqipëris, thuhet në deklaratën e Berishës. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian i kërkuan politikës në parlament që të respektojnë pavarësinë e drejtësisë dhe të respektojnë vendimet e gjykatës kushtetuese, ndërsa drejtuesit e institucioneve të pavarura nuk e fshehën skepticizmin për nismën e qeverisë që synon të ndërhyjë në reformimin e shtetit. Asnjë strukturë parlamentare nuk do të ndërhyjë në veprimtarinë e institucioneve të pavarura. Garancia kryetare së kuvendit ishte e pamjaftueshme për ndërkombëtaret. Një zëri ambasadë SBA-s dhe Bashkimit Evropian ja tha në sy Elisa Spiropalit dhe politikës në kuvend që pavarësia e drejtësisë nuk duhet të cënohet. Ne mbështesim përpjekjet për rritjen e bashkëpunimit dhe për pavarësinë e këtyre institucioneve. Institucionet e pavarura duhet të forcojnë llogaridhënien dhe transparencën. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të gatshme të mbështesin institucionet e pavarura. Pasi një ditë më parë ja bëri të qartë mazhorancës se nuk duhet të shkel tek drejtësia, ambasadori i BE Silvio Gonzato shprehu pakënaqësitë për injorimin që Partia Socialiste i bëri gjykatës kushtetuese për të mbrojtur kolegen Olta Gjatshka. Vendimet e gjykatës kushtetuese duhet të respektohen siç nxirren nga ato. Dhe kjo është thelbësore për një shtet demokratik. Spaku dhe KLP-ja heshtin në takimin e kryeparlamentare Spiropali me institucionet e pavarura, por drejtuesit e KLSH-s, prokurorisë së përgjithshme dhe KLG-s nuk e fshehin skepticizmin për superkomisionin e Fatmir Xhafet. Është një proces delikat sepse sa kohë flitet për pavarësinë institucioneve dhe për një kornizë kushtetuese dhe ligjore të miratuar vetëm pak vite më parë, sot donim që hapat që do të ndërmeren në vijim, tjenë mjaftë kujdeshëm. Në ratë parë sa më të qartë, për të pasur një fokus sa më të qartë, dhe nuk do të gaboja thosha dhe një ekonomizim në veprimet, në komunikime dhe në veprimet e nevojshme. Këshilli lartë gjyqësor ka depozituar disa nisma, të cilat kanë të bëjnë me backlogun. Dhe këto nisma kanë mbi 6 muaj që janë pranë kuvendit. Dhe me thënë vërtetën, deri tani nuk kemi asnjë feedback nga kuvendi. Përveç frikës për nismat e qeverisë, kërkesa periodike tyre për më shumë para morën përgjigje nga socialistja Mimi Kodheli. Buxheti ka nevojë për lobim. Dhe e mbyll këtu. Seansa e kuvendit të Kosovës dështoi plotësisht marrëveshjet ndërkombëtare nuk u miratuan dhe këtë radhë. Po të njëjtin fat, patëm dhe pikat e tjera të rendit të ditës, ajo që doli nga kjo seancë ishte përplasja mes deputetëve të partisë në pushtet. Kuvendi i Kosovës vijon të jetë jo funksional. Edhe në këtë seancë dështoi votimi tri marrëveshjeve ndërkombëtare dhe ashtu si herët e kaluara shkak është bërë mungesa e kuorumit. Vetëm 71 deputet morën pjesë në votimin e marrëveshjes së financimit për programin e parë për financimin e politikave zhvillimore për efektivitetin fiskal, konkurueshmërinë dhe rritjen e gjelbër, në mes të Republikës së Kosovës dhe Asociacionit Ndërkombëtar për Zhvillim. Kuorum nuk pati as për marrëveshjen për antarësimin e Republikës së Kosovës në Fondin Monetar Ndërkombëtar dhe organizatat e grupit të Bankës Botërore. Në mungesë kuorumi ka dështuar edhe ratifikimi marrëveshjes së kredis mes Republikës së Kosovës dhe Bankës Europiane për Investime për projektin energjia diellore fotovoltaike në KEK Porta Globale. Kryetari i kuvendit Glauk Konjovca njoftoi se ka dështuar edhe miratimi i disa amendamenteve. Me sa po e kuptoj gjendjen brenda grupit mazhorancës, së poku 3 deputet nuk do të votojnë asgjasin për aklis, kështu që nuk ka kuorum kuvendi për me vazhdu. Deputeti lëvizjes vetë vendosje Visar Korenica arsyetoj bojkotimin e votimit. Ka 4 javë që një vajzë nuk po vijon procesin mësimor në pej,
dhe është e moshës madhore, ka 18 vjet, çdo të dytën ditë, tretën ditë paraqitet në shkollë dhe përjashtohet nga drejtori Musa Nikshi dhe unë nuk e kuptoj se sa e drejtë është ne të qëndrojmë këtu si deputet, juve si kuvendar në kryet kuvendit, po edhe vetë ministre e arsimit, e të mos miret me rasin edhe me jep të drejtën vajzës me shku në shkollë. Kuvendi nuk pati kurum gjithashtu edhe për emrimin e 7 antarëve të Këshillit të Kosovës për trashëgimi kulturore. Caktojmë ndonjë ditë një seancë tjetër. Gjermania ka ngritur alarmin për kërcënimin imediat që përbën Rusia në frontin lindor. Është ministri i mbrojtjes gjermane Boris Pistorius, i cili nga parlamenti i Lituanis ka paralajmëruar vendet baltike se Ukraina është vetëm fillimi. Ukraina është vetëm fillimi. Është ky paralajmërimi që ka dhënë ministri i mbrojtjes gjermanisë Boris Pistorius gjatë një fjalimi të mbajtur në parlamentin e Lituanisë. Zyrtari i lartë gjerman përdori paraqitjen e tij në parlamentin lituanez për të përshkruar vijat e përgjithshme të situatës së politikës sigurisë. Pistorius paralajmëroi për ambicjet e presidentit rus Vladimir Putin, të cilat shtrihen për te Ukrainës. Kur Rusia pushtoi Ukrainën, ajo filloi një luftë kundër lirisë, stabilitetit dhe paqes sonë. Për shkak të dëshirës së tij perandorake për të rivendosur hegemoninë ruse mbi pjesë të mëdha të Evropës lindore dhe qendrore, Putini po rrit me shpejtësi prodhimin e tij të armëve dhe po përmirëson në mënyrë dramatike forcat e tij të armatosura. E gjithë kjo nuk lë asnjë dyshim për Rusinë. Armiku i vërtet i Putinit është mënyra jonë e lirë dhe e pavarur e jetesës demokratike. Qeveria Federale Gjermani ka premtuar partnerit të saj të NATO-s se do të dërgojë një grup luftarak të gatshëm për luftim në Lituani. Sipas Pistorius, aleatët mund të presin të njëjtën gjë sot siç projektoi Gjermania dikur. Siguria juaj është siguria jonë. Ushtarët tanë do të qëndrojnë krah për krah me forcat e armatosura të Lituanisë, të gatshëm për të mbrojtur këtë vend. Ky është angazhimi ynë i palëkundur. Ukraina, tha Pistorius në parlamentin Lituanisë, ishte një thirrje zgjimi, ndoshta e fundit që kemi marrë. Prej kohësh, Gjermania është kthyer në qendrën e politikave ushtarake pas sulmit të Rusisë në Ukrainës. Presidenti SBA-s Joe Biden ka njoftuar se do të thrasë një samit të niveli të lartë të 50 aleatëve të Ukrainës në Gjermani muajin e ardhshëm. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Franca dhe aleatë të tjerë bën thirrje për një armpushim 21 ditor në luftimet mes Izraelit dhe Hezbollahut për të hapur rrugën një zgjidhje diplomatike. Deklarata e përbashkët erdhi pasi kreu i ushtrisë izraelite paralajmëroi një ofensivë të mundshme toksore në Liban. Shtetet e Bashkuara, Franca, Britania e Madhe dhe aleatë të tjerë kanë bërë thirrje për një armpushim 21 ditor mes Izraelit dhe Hamasit. Grupi prej 12 vendesh pretendon se një hap i tillë do të mundësonte hapësirë për zgjidhje diplomatike të konfliktit dhe një armpushim në Gaza. Në një deklaratë të përbashkët thuhet se aktet armiqësore ishin të patolerueshme dhe përbonin rrezik të papranueshëm për një luftë të gjerë rajonale. Deklarata erdhi pasi shefi i ushtrisë izraelite u tha trupave se bombardimet intensive ajrore mund t'i hapnin rrugën inkursionit toksor në territorin armik, siç e cilësoi Libanin. Një zgjidhje diplomatike është me të vërtetë e mundur. Ditët e fundit ne kemi punuar me partnerët tan amerikan për një platformë të përkohshme armpushimi prej 21 ditësh për të lejuar negociatat. Kjo platformë do të bëhet publike shumë shpejt dhe ne po llogarisim që të dyja palët ta pranojnë ato pavonesë për të mbrojtur popullsinë civile dhe për të lejuar fillimin e negociatave diplomatike. Kryeministra libaneze Najib Mikati shpreson se një armpushim mund të arrihet së shpejti për të dhënë fund luftimeve që kanë tronditur vendin dhe kanë nxitur frikën për një pushtim toksor. Sipas një zyrtari të lartë të administratës Biden, armpushimi do të ishte i vlefshëm për ta shtuquajturën Via Blu, via e demarkacionit mes Libanit dhe Izraelit, dhe do të lejonte palët të negocionin drejt një zgjidhje të mundshme diplomatike të konfliktit. Lideri i opozitës Yair Lapid ka thënë se Izraeli duhet ta pranojë propozimin franko-gjerman, por vetëm për 7 ditë. Izraeli, që i ka kthyer në prioritet sigurimin e kufirit verior për rikthimin e rreth 70.000 banorëve të shpërngulur, vijoi sulmet ajrore gjatë së mërkurës duke vrarë të paktën 72 persona e duke plagosur qindra të tjerë. Mbi 600 qytetarë kanë mbetur të vrarë që prej së hënës dhe me 10 mijëra janë shpërngulur. Kemi mbërritur kështu në fund të kësaj hapësire informative. Ju mund të na ndiqni për informacione detajuara në adisjenen.com, gjithashtu edhe në rrjetet sociale. Nga unë Roneta Prodhi, mirupafshim.